Neyse. Umudumla değil şirketi fotoğrafı oluyor. Ama yine metregen. Çay. Papete zeventel oluyor. Ne dişe bağlı şu. İncan kokundan zeytin. Kalın canım. İnca ya. İnca İncan. Ya. Herde vatandaşın. Joe'nin bu klasını atı yapmamış o şey. Ne diyorsun? John diye adı ismi John mu? Joe'yu maymamızın. Yo, Joe'yu Joe. Ha, pami on John kapte lo atın on Joe'yu kutu tu lo. No tap. Pami işte John ekşi. Kodi John çarştı. Çarştı basit ama. O tuna mi? Bama mi? Bama. Ja ka lo. Joe, da Joe'yu foto ne trans işte Joe. Ma kwa ya, ka ya pe mene par pon. No tap. Kto na pun nu atë në WhatsApp apo? Ka ku matë bje për shifë një copë bërë bondi në dalë kë. Oh, mërë dhe pita api grupë, pita api grupë në copë edhe ta fusë me lalë. Okej. Lalë në gjotë. Una, dy sekonde së shtu punu, asë si që farë jam vëllu, ka e ti sa ka. A ty në copë, o trakë, në e pa në mërë mërë fëtanë si më të dhe. Ja, e më të rësu kësh farë. Shna ka qëtë me këtë. Jebi numërin Joy-t. Apo i kemi fotën të ndërë. Qazëm. Adja. O Joy. Ha. Adja o njërë. Adja o njërë. Aha. Nërmi. Dëshë të mamë. Jo me quna jo, që më fone, di jo prakte nuk është më përnu asë i gjë, bur. Jusra. Përnu asë i gjë, që më nuk e dipsa. Dore fëtë dhe në mejna e di e di. Që karakteri, a i karakteri jep ku janë ato zonët e ku kërën atë atyret. Vime që këmë quna sepse kam qëtë vetëm të regullu i gjë, se di si është live atë gjotë zërë ima, se ti, ku jemë nëndi? Për të shimë quna jemë të fëllë në cap. Se duhet as tas për flisë kanë më. As... Në mund të nërë kësot, për e lozën në ta plak, nuk lozët me portë loja si që lozën këta. Lozën të nërë kësot bërëve i qofti, shkujta dhe aty të grupi, aty të live, të bushi. Të mami gjohet, e për plak nuk në gjënë që nuk e ti që ka nuk në gjohet fare, bërë. Dhe si plak të di. Nuk e kam vëndë në katën akoma, a vëndis, ma të isha të umarë, nuk e di, në hoqë atërë. Që e kipi për në kamë, pra. Ta. Se di që është të bëpër. Kërga me lozë më takë së përë. Bu! Po harë se kisha ikë nga speaker jo bu. Je marë unë për në ardhë. Nuk e pashëm, për si kështë e mërë. Hapë një të luja, Zarin. Po të gjithë e i bërboni tjetër, që a, Zarin? Nuk e di, është të më një cekon.
kam drop për plan. Duke se kisha drop. Kemi po. Hape një zërin në ty, hape, se është më mirë aty. Po trangë, së në gjënë të shimë. A, të shimë po. Trungë si. U, ullë në të allohë. Lali, më dhe mikrofonin, hape mikrofonin të lojë, apër? Hape mikrofonin të lojë. Po, apër. Takë se është unë nga... Këta më të gjithë të probleme të të. Se ti që ka sëpër. Këtë. Posh për datë. Ta ullë një thot, s'kemi armë bërë. Posh i këtë jetëri. Tre, e këtu. Ka këtë që më të po? Se lëvi. Tëm të më live në fire. Më të të ndrajë, të ndrajë. Gjera? Sot ngecë. Për në nasi gjabër për zogë. Gjabër, gjabër. Që ka më nësi e bu, qaj bërë sot? Pasi gjabër. Të më regulloj e së skladhë është po përsoj. Më të si të regulloj të është? Po. Më të si të regulloj të është, nëse edhe regulloj. Të po uja. Good part, Pante. Bëllë, përshë që të ngefë? Bëllë, me të zjohë regulojë. Përshove këtë lesit e të pashë dhe më lavit. Kam të losë do të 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 Kërë okay, është në kejtë nështë, atë për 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 klipë. Eko, këto nuk e plecë një qinqë. 6, 4, 7, 10, 10... Ne, për për... Këtë stream lakë sa janë t'i. Pra, banë. Nuk e di që ka sot. Po shika, ka mu gjitha. A ta provej live me cellar? Ha? Shtim dur? Ta provej, për du dvej lgata, prap. Nise se do të vejl gata më prav. No, zbët gje pa. Vejl gata më fut, jo, gata më prav së futit, ja, e nuk bët gje. Hello, rebelio njeri. Ndë këtë ishte dhe vë. Këtë më tala. Pa që stresova. Kuj më është presim.
qa zë Ibrahimin grupit. E lajve që këmë të. Dhe dhe ishe ven qazimat. Këtu jam u lalim. U lalim se gjenë së lalim, se gjë këtu. Po e më tila. Po jo më përmullë atë ati. Api zra të kompjutë, të cëllarë, të duja ato. E të në shpi të këpullu. Po vë atë që të shuar të ta. I ka të rëmësaki. Pa që smart giga për në vë. Dhe i gullarë. Të më stresoj sot dhe plakë më se fut. E i që tila më stresoj komplet gjitha sot. Qështu për asë si gjë. I dërë një e që. Qikoda me. A së daj se... Për e gato, që parë së vishë. Kësa gjë atjerë që së vishë. Ti ishi qikat interneti ti tërë. Sa njoni mu? Oho, gjojnë. A lua së shava kompë? E dojnë. Po të janë së në gjithë së në gjithë lëve farë. Së në gjithë të gjithë? Una, së rëzë është lejtë. Unë jam të më nëtë për bërë prapë shumë. Dhe të kanë të fejtë. Pra dhe e bërë banë. Pushtu e bërë banë. Ose shajtë, në gjithë. Në gjithë, më bërë bërë banë mundë. Gjo në veqa ato. Në dhja, për të ndoj të e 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 të Так, ось вийде та суддя. Інтернет і що це джош, що? Далеко, о, бістина її. Каже на тіні лайві. Це ж дрейт фондите. Kjo është bëtë shumë. Ishë një grupë të orë, kjo është tonë. I këmë poshë? Por i këmë bërë kompjutër për farë dhe shërë 7 që i bëjë, o këta. Për herë, që të herë, është? Për dhe shumë. Kemi njërës dhe arë, do të rrasë. Po. Të e shpijarë. Ishtë pëse ka mikrofonin në loj, për ka hapë të më në magazin. Po. Të gjemë më mirë, për të. Po të lohë, o haqë për. Për të hapë për. Da, më. Me kartë grafikën, me kartë grafikën për letë. Kartë grafikën t'i shërë nga në. E di me. Pasë mas përë mështë ka. Të di.
ishin 2. Janë 2 veta, 2 veta. Jo, më dhe në të ishin. Upo, upo. Po staj, po në kapë të të vërë. Mos në gjegët më rëmë. Da, në rrasën e vodë të i da, mos në gjatë. Ti të fëllë në top, t'jo dalë. Qa vëllë? Jo më qa thëmë, ti t'i fëllë në top, si s'fëllë në top, këj më rëmë? E mbyllë, në ku dhe. E rënë në mikrofoni dhe lagu? Jo. Ti bosh jo më plak. Çon kardi flutur shtëpi. Pra, sa smuja le? Ka flutur për të ri IP. Parti goma. Parti. Po ta është lëshë atë nga të lajvin dhe mëzën për zonë. Pas farë. Pas të lëshë të gjithë farë. Po i gjë njërët, ku që ashtu u bërë, bërë. Po të një të farë, bërë. Po të të. Ti flutit të murë. Ti jo plaka të pasoja. Qira poshtë. Adrian të shi. Nga hetësot. Në live-i. Ka ka që deli më përsa dhe më të rëglejnë. Kala për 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 dan bombe bot ska shans te bogote do të bëjmë kam marrë shoft kur të ja ty po të kërkoja por ku je se më i menjëherë po thoj do të një më relax ke kula ke ku po live in the ka shans ston. Që ke standarte e pëtlës smooth. Ka për standarte ultraje. Kapi unë për ta kam koka tëmë, kapi unë. Tot pret, tot pret. Unë nga mrau, po përta. Unë nga mrau. Unë të tërë. Ka kam mull. Ka kam mull një atje. Shkaj të ngrejt. A je fshet pra? O, më zgurit. Kujtës të të prejt më atje. Arë gamë që. Ba, shimu ga ulla me ulla, ulla. Në në katë në dhjetë. Ti ka të rejta ose... Ka dhe ka të në plëk të hapë. A, ti aftë ka ju të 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 bëmë. Të bëmë. Të ke në gërë në abri dhe të hapë. Sa ishte pa të atje. Si që në rrë?
immediato. Teo, Teo. Abbiamo modo di ingaggiare un secondo, Burk. Vabbè. Che cucina, ma no. Tanto lo sto a fare, per esempio. Quella è un dole. Ma che... Ma che cucina. No, per un stresso non è difficile. Bile, Burk. Nu am pe noi la imbră să putem tu le zătici să aveam tu blocul, tu vreți să tu mărvești foară ce aștept. Ali, păi să am bine, mă, să am bine, să am ce-a bine. Standarde pleacă, vă standarde, vă zi. E ghetă, părcă, deja. Știți și un șură, nese, nese, de așa fier, nu am ce-a de bine. Nese, ce-a de bine. Dacă leu și stau în mir, stai tare gulani.